shikues të Tribuna Channel Mirë Mbrëma. Sekretari Kerry vizitoj Kosovën, nivelli më i lartë i politikës e të një super shteti, që janë shtetet e bashkuar atë Amerikës, ka realizuar një takim me përfacuesit kryesor të vendimorës politike të vendit. Êshtë interesant fakti se a i kishtë anashkaluar të gjitha shtetet e rajonit dhe jo vetëm dhe është ndalur për një vizit disa orshe në tokën e Kosovës. Në substancë kishtë disa mesajë, brenda adresimit të ti ndaj liderve dhe popullit të Kosovës. Por përtej mesajzheve për aktualitetin politik, rrugën dhe drejtë integrimit, luftën ndaj korupcionit dhe të keqës që duhet bëjë Kosova, sekretari John Kerry sigurajtë sëtetarët e Kosovës se shëbat u janë gjithmonë besnik dhe nuk do të lejojnë asniher një dështim ta quaj kushtimesh kështot të projektit të tyre që quat Republikë e Kosovës qka nuk kupton kjo në gjuhën diplomatike, so janë do me thënë se dhe cilat mund të jenë efektet e mundshme të interpretimit të, të tilat deklaratave, qovë brenda, qovë jashtë kufive të Kosovës, janë disa prej temave për cilat do të bisedojmë sonte me musafirin të cilin e prezentojmë si në vijemë. Lisen Bashkurti, president i Akademisë Diplomatike Shqiptare. Autorin mbi 18 librave në fushën e teorive, krizave dhe mardhonjeve ndërkomtare. Rektor e lektor në shumë universitetet të rajonit, Evropës e më gjërë. Ishtë përblyrë më shumë tituj ndërkomtar dhe ishtë palur antar në deri njësër institucionës prestigjose. As njëherë indiferent kundrejt zhvillimeve politike në Kosovë, por ositës i lidershipit shtetëror se nuk mund të ketë dhe zgjidhje politike edhe dhunë policore dhe burgosje të opozitës. Êshtë këtu për të folur jo vetëm për krizën aktuale politike, por edhe për pozicionin e përgjëshëm të shqiptarve në Balkan, në kohën kur Rusia po insison të ashtri ndikimi në këtë pjesë të Evropës. Zotri Bashkurti, falimderit që jeni sonte në politik në Tribuna Channel. Falimderit shumë juve, urime për televizionin edhe për performancën e mërkullushme. Falimderit. Sekretari Kerit, një prej përfacuesve më të fuqeshëm të politikës e të shëbave dhe një ndër përfacuesit më të fuqeshëm të politikave të ashme të globit, ka qëndruar për një vizit disa oshe në, në Kosovë ai përçoi një sër uh, mesazhesh, ishte uh, goza për drejt nga ajo që po ju si një mirë dhe studiuesi i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe uh, një dekodues dhe deshifrues i ë uh, diplomatike si e interpretuat qëndrimin dhe adresimin e John Kerry, popullit dhe liderëve të Kosovës. Ardhja e sekretarit Amerikan të shtetit në Kosovë të regon që Kosova vazhdo të jetë në qëndër të agjendës shtetet bashkuarat Amerikës. Së dyti Kosova është një projekt shumë i rëndësishëm për politikën e ashme shtetet bashkuarat Amerikës, ashtë sa mund të thua që është projekti mëj sukseshën i shtetet bashkuarat Amerikës dhe alatve kërësore të realizuar mas luftës sëftot. Kosova është një model i përparimit të shpetë nga tranzicioni në monitorim e menajim nërkomtar, drejt pavarsis, shtetë formimit, është një shëmbull pozitiv, inkurajus, që brënda 7-8 vitesh të arrisht të ndërtosh institucionet, të i funksionalizosh, të përbadesh me sfidat brëndsh me sfidat rajonale nërkomtare, të regon që shtetet bashkuarët Amerikës jo vetë më shteshtë në fuqishëm Kosovën dhe kanë prioritet të tyre, por edhe ndjehen mirë në Kosovë, sepse kanë besim që Kosovë është tash një fasë të dytë, e aftë për të marë përgjësitë të rëndësishme për rajonin, ma dhe për të marë dhe përgjësitë në rëkomtare. Êshtë një vlerësim polivalent i shumë vlefshëm, i dominuar nga pozitiviteti, nga besushmëria, nga konsistenca e shtetët bashkuarët Amerikës, dhe nga perspektiva afat e qëndrushme mi disë Kosovës dhe alatit në të madhësaj. është një vizit që më rriton lesim shumë madhë, shumë inkurajuse Sustë, për në gjithë. Ishte, ishte uh, indikative fakti që uh, aj anashkalej shumicën e shtetët rajonet, aj përmerët e pjesë në istamit uh, të një shtetit fëqin, por ishte atë tjesi uh, pjesëmarës në samit, ndërsa nuk ishte në vizit zyrtare. Vetë mi vend ku undal, undalua realisht, zyrtaresht ishte, ishte, uh, ishte Kosova. Njëtën kohë, Uh, si mund të interpretuat kjo vizit dhe kjo që ndrem në kohën kur uh, kemi me gjithat një konflikt hapur dhe në uh, degenerim e sipër në zëguzant të aquj mes, uh, mes Turqisë edhe Rusisë, ku uh, natyre shtetë të bashkuarat Amerikës nuk, nuk është që nuk ka një rralj dominant. Masë rënjës murit Berlinit, kjo përjud është më ngarkuara me kriza ka krizat të karakterit ekonomik, që kanë fiduar nga 2008 dhe kanë kulmuar me krizin e eurozones, ka krizat të karakterit geopolitik, që kanë fiduar me, me rënjën e shteteve të Magrebit pas pranveres arabe dhe kanë kulmuar me ndërhyre në Rusë në Ukrajin, ka krizat të karakterit të sigurisë, që ka të bajnë me organizatat terroriste nga Al-Qaeda, ISIS, Al-Nusra Frand, Boko Haram, Al-Shabab dhe shumë më gjihadistë të tjerë, ka krizat serioze në balafacimet të mëdha, me disë qasjes ruso-aziatike dhe euro-atlantike, ka krizat që kanë të bëjnë me besimin e brëndshëm të të hapsires prendimore lidhur me vlerat të demokracisë, me sigurin e jetës, saj, me progresin ekonomikë, dhe zonën lindore e cila po balafaqot tashma me kriza humanitare, si që është kriza refugjatëve, emigrantëve, kriza destabilitetit të gjdoj formati. Kemi një një polivalens krizash të shumëta, të dimensionet të nëryshme dhe, duke pas parësysht të mjedis krizash, të vi sekretari shtetit në Kosovë, të gjejkojnë e dur, të takot me leadershipin e Kosovës, të përcjellë mesajë pozitive, besushmërije, mbështetse, por edhe kërkusit për angajshim më të malë, kjo do të thotë që Kosova është shumë shumë e rëndësishme. Është më e rëndësishme se ç'mendojmë edhe ne për veten tonë. Nga ndërë është shumë më rëndësishme dhe si Tirana, pavarësisht se është shtet 100 sa vjeçar, se Kosova është fosh një re demokracisë pas luftës së tot, është modeli i një shteti që është ngritur mbi ndasit gjeopolitike globale me ideologjitë e konfrontuara dhe kurse si ky projekt nuk guxon të dështojë se Kosova është fillimi i rendit të ri botëror. Kemi përgjegjësi të gjithë etasht, e, ju bëra këtë pyetje e me shkas, sepse ka pasur zëra edhe nga barës të rëndësishëm të institucionëve publike në Kosovë, ka qenë zëvën së dhe ministri punëve të jashtë me Zotit Thaci, që, që ka thënë që Kosova, e, në Kosovë, grupet saktuara po përpichen që të instalojnë logiken dhe një filozofi politike ruse. A në kuptën që ardhja kërit në Kosovë është një përgjigje edhe ndaj e, të thejmë i këti insistimi të mund shumë mërës për të instalu Kosovë? Nuk e u thirë gjithë po në deklaratat publike të këtyre barzve të institucionëve. Shiko, ne e në pjesën Europës lindore, fakti që kemi Kosovë të pavarë, sovrane dhe ndërtojmë institucionet tona, që Kosovë është vendosur në aleancën e lirisë dhe të vlerave të prendimore, është pjesë e interesave tyre, e interesave gjopolitike dhe kontributit për to, nuk do të thotë që neve mund të abstragojmë Rusin realitetin rus. Realiteti ruso-aziatik është realitet geopolitik global. Rusia është fuqi shumë e madhe globale. Ajo në përëndim balafëqot me Europën, në, në lindjen ekstreme, kësteme balafëqot Vladivostok me shtetet e bashkuartë Amerikës, kufi me Kinën, me Indin, do të thotë është një shtet i shtrirë globalisht me prezencë madhe, me ndikim të madhë. A që më shumë që këtu ka histori lidhësh, tradita që dhe ka vështete individuale, ka mardhane gati-gati shumë afiliative, ne dim të gjithate. E kjo të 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 që Rusia nuk mund të abstragot, interesat e saj, lidhjet e saj, afiliacionet që ka në rajonin tonë do tjenë prezente, por personalisht me nojë se nuk ka shkak për të shqetsuar që në Kosovë ka individ ose grupe ose alternativa që do të mund të nërëshojnë orientimin e dukshëm të Kosovës drejt Alehansës Liris, pra drejt Euroatlantizmit. Nuk ka fuqi për dy arsye, e para është vetë realitetet populore, qytetarët e Kosovës janë qytetarë të orientua shumë fuqishëm drejt përëndimit dhe drejt Alehansës Euroatlantike. Së dyti, Kosova përndërton demokraci genuine me vlera, me institucione dhe parime shumë demokratike baza qytetare dhe institucionet demokratike janë dyshina që do të ambajnë Kosovën në mënyrë të palëkundshme, të paluhachme drejtë orientimit Euroatlantik. Individ dhe nostalgjik dhe qandë, njërës të indoktrinuar nga kaluar. Së e këni por, ju, jo, profesor, ta themi një përpjekje tilë, përtej fuqis që Rusia ka në fuqis geopolitike rusë në, në planet. Në Kosovë, si e këni por përpjekjen e tilë për të bërë pjesë ose për, në, për të instalu në përgjithmërinë tonë politike, qoftë branda qoftë qoftë jashtë, nëse e keni parë për flasë. Shiko, kemi tre lojë shtetës që janë përhizë vërtetës problematik në Balkan. Kemi shtetët të reja, që është Kosova, me gjithë përparimin e jashtë zakonëshëm, në historinë e shtetë formivit nuk ka asë një shtetë që nga 1628 që është kjo shteti parë nacional francesë, deri sot që të ketë bërë një progres për një kohë kaqë të shkurëtër, për balë sfida është kaqë nda dhe të nërtoj një demokraci kaqë genuine si Kosova. Kosova është kej stadi, është rast të Edhe shkaku që viktu Kosovë është dojavë, nuk është vetëm sepse jam shqiptar dhe ndjej shumë, kam përjetuar tëra fazat e procesit Kosovës dhe kam një se misionim Kosova ka që është. Por edhe për një arsy, se është laborator shumë dinamik, të largosh Kosovës sot do të thotë të largosh një prej projekteve dhe laboratoreve më të sukseshme, më interesante në proceset e pas luftës eftotë. Kjo kur themi sot për, për, për Kosovën, e, fakti është që shtetet e, e, e reja, pa nga suksesi, kanë problemet e veta. Kosova ka problem jo me ngrit institucionet, po për të konsoliduar institucionet. Kosova nuk ka pa qartësi orientimit demokratik, por për të fitu lojen, traditen, kulturen dhe përvojen e regullat demokratike, Kosova nuk është se se, se ka ndërtuar pluralizmin, po që pluralizmi ka parimet, kompeticionin dhe rotacionin, po ka edhe kooperimin, ka edhe bashkëpunimin, i ka shumë elementë të përbashket. Kosova po ndërton ekonomi tregu vitale dhe moderne, ka probleme ekonomike, po s'ka gabimin parimet ekonomike. Po Kosova po ndërton mardhani me fëqin që janë mardhani shumë të shtira sepse kemi pas një armisi historike me popit slav, sot Macedonia, Malizi, Bulgaria, kanë kryuar një mështetë e shumë madhe. Ka pos një lukim të arzakon shumë shëboja, dhe më thonë, ka qenë politika... Ma kësh kategoria shtetit të rrë është ësht, ësht, një proces i fështirë. Kemi kategorinë e dy qëtete shtetit për thuj se si dështuar, si që është Bosnia. është për të ardhë që Bosnia, po bëhet gati-gati për një dejton dy. Dhe kemi shtetën tranzicion, ku bën pjesë edhe Shqipëria, Macedonia, që kemi të bajmë me një proces të madhë reformash për të adoptuar parimet e kriteret të bashkimit e Europian dhe demokracive e Europiane. Këto tre kategori shtetesh janë, po të themi, shtetet më problematike që ka sot Balkani. Dhe në shtetet problematike është shumë let, shumë let dhe shumë rëzikshme që të penetrojnë, të përdoren, të shpërdoren, të abuzon element në ndikime lindore qoftë ruse, qoftë nga faktorët e tjerë. Profesor, aktualisht Kosova është duke u përbol me një kriz të brendshme e, politike. Ndështë një ndër krizat më të mëdha të Kosovës të tranzicionit të Kosovës të pas pavarësis. Kemi një blokod të kuvendit, kemi për dërem të gozët të lësjelës kuvend, keni qenë ju e, keni, i keni për aktivisht dhe keni qenë aktiv edhe në deklarime të juaja publike në medjen e Kosovës gjatë sojkue, një pies e mesajëve gjatë atë adresimit që i bëri dje uh, sekretari Kerry ishte edhe uh, të rëthuar azë e kriza e fundit uh, politike. A me ndoni që uh, nga kjo kriz uh, po përfitojnë qytetarët e Kosovës da a mund quet kjo një demokraci e arrirë, e konsoliduar ose genuine si që po si e referuar një diso herë në emisionin e sëndër? Du t'i dretohëm tërë qytetarëve të Kosovës edhe institucioneve dhe leadershipit Kosovës. Kjo është kriz pozitive. Ma interpretoni, përse. Po, është kriz pozitive se të regon që pluralizmi në Kosovë është dinamik. Do të thot që kompeticioni alternativa është i fortë. Do të thot që askush nuk është i fuqishëm. Në kuptimin të gjithë janë të dobt për balë kërkesave që ka vëndi dhe procesi. Do të thot që në Kosovë opozita është e rëndësishme. më nga autoritarizmi që mund vi nga njëra rapan, apo nga shfaqet violente, shpesher të papelqyshme nga pala tjetër. Por është shumë më rëndësishme kylloj pluralizmi, kylloj dinamike, kylloj balafacimi, sepse rëzona autokracin dhe e pëmsime opozitës për përmisimi instrumentat mekanizmën të saj, e bënd të domozdoshëm konsiderimin opozitës. Në opinionin publik, sot flitet më shumë për opozitës e për majorancën, do të thot që demokracia kosovare e konsideron opozitën qeverisje, bashkëpërgjese aqë më shumë një opozit që qeverisë që kërëqytetin, që është Prishtina. Sot të tërja në qeverinë Kosovë. Majëranca dreton qeverinë qëndrore, opozita dreton qeverinë kërëqytetit. Dhe kemi një, kemi, një, kemi një parlament një funksional. Po prapë kjo do të thotë që demokracia është e fortë. Do të thotë që parlamentarizmi ju në shiri, por ne nuk mund të themi që këtu të këne nuk ka demokraci parlamentare si që nëllë për po shamë në Serbië. Serbisë funksionon parlamentarizmi, bët loj politike, është kuazi demokraci. Këtu është demokraci reale, është vitale, është dinamike, është balafaquse. Pra në është krizë pozitive. Pse është krizë pozitive? Nga kjo krizë do dalin zgjide shumë të mëla. Do të ishe katastrofë për Kosovën, demokracinë e Kosovës dhe interesat e Kosovës, në qovë se do të kalonin proceset pa një balafacin politikë. Thëtë drejtën profesor në këtë studio televizive, do ka pas rast një njerëz që ka pa po me kaç optimizëm. Unë jam që ka bë, që ka bën inter, interpretim ta themi kaç optimist të krizës aktuale politike dhe ë është një situatë shumë shumë paradoksale. Kemi një grup deputetëve të opozitës, tashmë janë bërë grup se kishin vetëm një, tashmë janë më tepër se 2-3 që e, janë të paraburgosur. Dhe disa të tjerë janë nën thirrje të fletarresteve. ë Shumica e opozitës parlamentare Kosovë është suspenduar nga kryesia e kuvendit. E, ju të rakto po e sheni për të shëndetshme për një demokraci si ajo jona? Unë nuk, si nuk pajtojnë me me përdorimin e instrumentave të të violence shtetrore. Një guri i gjuajtur nga opozita është shumë i letë se një shuplak e lëshuar nga policia. Sepse shtetisht instrumentit të gjithvetë opozita është përfacu se njëzve pa pushtet. Një lider opozite mund të bëjë dhe gabime, edhe në deklarata, edhe në qëndrime, edhe në sjedhje. Shtetit nuk i lejot në bëgabime. Përfacu si politik ka legitimitetin në një zonë të caktuar dhe përfacu në ato qytetarë dhe përpichet tjetë i besushë me kredibel të kato. Polici me shkopin e ti përfacu shtetin dhe rujtin e rendit kushtetusë institucionet e shtetit kanë gjithmon detyrimin tjenë më të vetë për në demokraci. Gjithë një tjenë më të vetë për në demokraci. A që më shumë duke pas parasysh që kemi të bajmë me një fasë ku të dy palet nuk kanë qëllime kontraversën dhe interesëve të Kosovës. Të dy palet kanë me nëjun një qëllim të përbashket. Problemi themelor që nuk e shkuptuar dhe se kam pa as në analiza, as në media, është fakti që palët nuk kanë konfrontim principesh me njëri tjetrin, palët kanë qasje diferencuar ndaj sërbis, sepse të dy palët kanë arrit kuptojnë problemi themeltari, krizave latente që përsiten her pasere në Kosovë, nuk burojnë nga konfrontimi i grupeve politike dhe interesa politike në Kosovë, por nga qasjet kontraverse që ne nga provokohen nga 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 sërbis. Problemi i krizës Kosovë është Serbia nuk është balafashimi politikë i bërshë. Konkretisht është marveshë ambi asociacionin e komunave dhe një vje kontestuar kufitare me, me molin e zi. Përja shtë demarkacionin kufitor, si që jemi mësuar në të thimit gjithë, gjithësoj kuve me molin e zi, mbi asociacionin tashme janë deklaruar gjitha fuqit e mdo. Kishim edhe një qëndrim të fuqishëm të sekretarit Keri, cili tha dialogu dhe marveshje duhet vazhdojnë. Kosova duhet normalizaj mardhenjet me gjitha shtetet për rreth, sidomos me theks veçantë me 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 Serbin. Ndarja në këtë pikë e opozitës me koalicionin aktual të qeverisë është konsistent pikërisht në në këtë pikë. Po flisni për një demokraci funksionale në kohën kur kemi pasur një përpjekje për një defunksionalizëm të shtëpisë ose të institucionit të mekanizmit kryesor të kontrollit të qeverisë dhe gjitha institucioneve, institucionit më të lartë përfaqësues të popullit që është që është kuvendi. Êshtë në interes të abisedojmë këtë, këtë proser, sepse është, është tirë shumë në shkelje të parimeve demokratike, në mungis të legitimitetit moral e politik, është full për shkelje ligjesh, është full për, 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 për vepra penale e tjere tjere. Sot kemi një situatë, për të opozita nuk është në në kuvendin e Kosovës, një është suspenduar realisht nga gjitha seancat dhe disa deputetë i kemi të paraburgosur. A duhet të funksionojë kështu ligji? Shiko, ne nuk kemi shumë përvoj parlamentare, por unë kam punu gati-gati në 64 shtete, shumit sa cilëve vende me demokraci parlamentare. Kam pa të i bjerë dera hundvet, kam pa të goditet deputeti me karike, kam pa të përmysen tavolinat, kam pa të kapen mikrofonat dhe të përlahen me njëri tjetërin, kam pa deputet që ka shku në për spitale, kam pa balafacime tjerë zakonçme brënda për brënda tje. Për të mos pa që kemi pa dhe raste ekstreme, si që s'po them që nga historia, Shqipëris që është Gjuhetur krymionisti, amet zogu, atentat në parlament, deri të gjarit e azemajdari që një pas parlamentin tonë. Parlamentarizmi është bëla feqim. Do të mësomet për balëmi. Por parlamentin nuk gëzën të ashpërdorin ato që dretojnë. Ato që dretojnë parlamentin, atë janë dishepët e parlamentit. Nëse ka kontest në këtë kriz, unë kam një kontest për drethimi e parlamentit. Sepse drethimi në parlamentit gjithë një synon të inkurajoj mendimin opozitarë. Krioj, ti kriojë më shumë hapsirë mëndimit opozitarë, ti lojë më shumë kohë mëndimit opozitarë, sepse dretusit e parlamentit nuk janë dretus partisht, nuk janë përfatsus alternativash, dhe as interesash partikulare. Dretusit e parlamentit janë babalarë të kovendit. Kosova ka e traditi ashtë zakonqë me kovendesh, Kosovas ka pas pluralizm, po kovendi <coughs> i legjës ka pas burat mdhej, një 1424, Lidhja prezenit 1878-ën, ka pas burra të jashtë zakonë shënë prezent, ka majtë kuvendër ka kryur organizimin më të madhë politikë shqiptarëve. Lidhja 5, 1899, ka që një lidhe gjigantë një parlament gjigantë, s'po flasë për lidhjen e unikut, që ka qënë pa dëshim hapi më rënsishën për themelin pavarësisë Shqipërisë. S'po flasë për lidhjen e bujanit. Këta në histori shumë ma, Kosova din si kuvendon, Kosova din si bisedon, por në asë një ras në odat e kuvendit të Kosovës, i zotë i nuk i thotë mikut dili asht. Ky është i Zotit shtëpis parlamentit. A është njëru që flet i fundit i Zotit shtëpis. I lën vend të gjithë mysafirëve të flasin. Aq më shumë miqve të flasin. Opozita është mik nderi në parlament. Pse duhet humbim qetësinë? Ata, ata nuk duan të flasin. Realisht tani do kthehemi edhe atje. Pa dyshim do kthehemi edhe atje. Do kthehemi edhe atje. Përgjithsisht mendoj un flas në Kosovë si shpitime. Nuk flas as si diplomat as si njëri politikës. Edhe duhem kuptuesit tillë e pare, detyra e dretusit parlamentit është të regoj tolerancën e vetë, durimin dhe vetë për matjen. Detyra opozites e obligim moral opozites është mos abuzoj lirin. Abuzimi liris është një smunë e shumë randë, por abuzimi liris i bëndëm vetë opozites rratë parë. E, ajo që më shqetson mua është që në opozitën e Kosovës shumë vite kam ledzuar në përmure no negotiation kur si jam fajtu ma të frymë, sepse një alternativë politik, ose një grupacion politik që është kundër negociatave, është për alternativën, është për luftën. O ka negociat dhe pace, o ka konfrontim dhe luftë. Bota nuk ka zgjith në rrugë të tretë dhe tani. Zgjidhja e krizës është dialogu. Mos presim në i mekanizm tjetër. Do thoni ju, për nga kanë lollë veshët edhe nërkomtarët, edhe komtarët, edhe ndërimit susit në fjallin dialog, për nuk ka zgjith dhe tjetër të ndëruar bashkëtetarët, bashkëtetarët, lidershi politikët po ka një mnërë për të pa nëse palët janë serios në dialog. Ka dy koncepte. Në qofës në dialog hyet me paragjukim, pala nuk është për dialog. Dhe më thanë, qofës unë hynë dialog, me i den që marveshja e zajednicës do të pranohet 100%, ose pala tjetër hynë dialog me parimin që do t'hidhet posht 100%, këto palë nuk janë për dialog. Palët që hynë për dialog nuk e paragjikojnë agendën. Agenda vjet me tavolinë si një letër e bardhë. Dhe e dyta, palët nuk mund të paragjykojnë rezultatin final të marveshës e dialogut. Në qovë se flitet për dialog me paragjykim dhe me një koncept final të paracaktuar, të jenit sigur të se palët nuk e dunë dialogun, dunë me përdor për qëllime politike, partikulare, individuale, arriviste për të mosanë dhe qëllime tjera. Ato që janë të interesuar për dialog real, ato thonë kemi një agend që është marveshja për asosacionin e komunave, agenda vjetë për balën të avolinë, dhe ulemi dhe bisedojmë as nuk kemi që ta pranojmë 100% si që është bërë, sepse du të ratifikuar si e tjilë, as nuk kemi të hedhim koshtë me turinë e 100% si të pa pranushme. Në dalim këtu, profesor, parës e të të shkëputëm për një apsir reklamash, sigurisht keni pa po më barveshen mbi asociacionin, ba. e, a ka drejt opozita në kauzën kax, e saj për kundërshtu ka që me ngullëm për të mësitën ka që i gërë asociacionin e komunave sërbe? asosacioni, marvesha për asosacioni për pikpamentime, për se është një moment që zdo të më në opinionin që dojabë gjukata kushtetuse, lupet respektohet, mendoj se është një marveshe shumë rëndësishme, por shumë problematike. Rëndësia buron nga nevoja që Kosova të zhvidoj demokracinë pluraliste dhe multietnike, rëzishmëria nuk qëndron në Kosovë, rëzishmëria qëndron në këto aspekte. Një, kemi kushtetutën e Serbisë, e cila vazhdo në të majë Kosovë regjim juridik kushtetusë pra për Sibin nuk ka shtetë Kosovës. Marveshja afirmosë nga Beogradi me Kosovën është një lojë si kur të firmosë qeveria e Kosovës me komunën e Prizrenit. Koncepti i marveshës për Serbin është një koncept një disë shtetit dhe një administratit lokale, që është Kosova, si pas konceptit kushtetu sërb. Për konceptin e kushtetutës kosovare, za e dhënica ka i problem tjetër. Kushtetuta thotë Kosova është pavarur demokratike multietnike, dhe në shdo që lisë Kosova synon të realizoj një realitet multietnik. Parlament është multietnik, qeveria multietnike, sistemi siguris multietnik, sistemi policis multietnik, shërbimet inteligentët të tila, drecësia është të tila, pushtet e vendore është të tila. Po za etnica që është? Za etnica është monoetnike. Sepse është vetëm asosacion i komuna me shumicë serbe. Pse shkelet këtë parim që është themeltar për demokraci dhe një nga sukseset më të mla që ka realizu Kosova është multietniciteti. Pse du të kriojmë një asosacion monoetnik në një realitet multietnik? Së është problemi dytë, problemi tretë rejtë milioni, është geopolitika sërbis. Geopolitika sërbis është paralele kopi 5 rusis, që i përdor, i shpërdor dhe abuzon pakicat etnike për të kriu tension në vëndet për rreth, për t'i manipuluar ato, për të, të prodhuar kriza, gati-gati dhe për të kontroluar dhe për të shnuar shtetet mos fusionale. Shëmulli parë është Republika Serbska, që ka blokuar totalisht Bosnia e Zegovini në zhdo hap për funksionalizimin e shtetet dhe integrimin, modeli dytë, precedenti dytë, është Mitrovica Veriut, e cila është bërë ka ngre në mos funksionimit të shtetit, sundimit të rejnë dhe të ligjit në Kosovë. Serbia ka dy precedent negativ. Pra ka kushtetutën, që nga ma në rëgjim pushtus kushtetus neve, e dyta, ka doktrinë gjopolitike të atil, etnocentriste, për të tërheq pakica drejt Beogradit, dhe jo për të lanë të integrohen shëqëri që dhe shtetet ku janë, Dhe e treta ka kryu precedent, dhe precedenti është shumë kokëfort, që është Mitrovica në Kosovë, e veriut, dhe Ruplika Serbska. Ka të drejtë populli Kosovës, qyretarë të Kosovës dhe individ e partitë, dhe që të qëtjenë skeptik, të kenë panik, të kenë frik, dhe të kenë edhe mangës. Edhe pas deklaratës sekretarit të shtetit, Gjën Keri që tha... Sekretari shtetit tha një deklarat... Kosovë është e jona dhe nuk e lem të dështoj në asë shtetit tha një deklarat shumë të fort, po atë duhet ja bashkan gjitim përgjësisë që la për lidershipin e Kosovës. Sepse lidershipin, tha, është që do t'i funksionalizoj, do t'i bëjt parëzikshme këto deklarata për Kosovën. Me Kështë që ta tek sërbët e Kosovës, uh, ne kemi një dokument, mi pozën e cilit është shpallë realisht uh, pavarësia Kosovës, që ka posë uh, për mosën një marveshën të për shpallën e pavarësis, që është dokumenti uh, që njëtë ndryshët si, si pako e uh, prezidentit atisari. Alfa dhe Omega e Pakës është fakti i krimit të një drejte speciale ndaj një pakice e cila nuk është më të i përse 10% që quët komuniteti sërbë. Realisht, shtetësia e Kosovës është dërtuar mbi premisat e respektimit dhe krimit të disa favoreve të veçanta ndaj komunitetit, komunitetit sërbë. Derivatis cilës është edhe marveshja mbi, mbi asociacionin që është fundin një etape të, të dialogut me, me sërbimë për 15 vetë, realisht, beso i pajtuhe një profesor, Serbia ka kontroluar segmentet shumë të fëqishme cilat nuk janë kontrolu dhe nuk kanë kaluas njëherë për mes institucionove të, të Kosovës. Shikoni, Serbia ka disa institucione të forta, të dukshme, po matë forta e ka të padukshme, të cilet janë prezente dhe do vazhdojnë të bëjnë punën e vetë. Kisha Serbe, është kish e pareformuar, është kishë, kishë ndikuar nga geopolitika, është një kishë që ndikon drejt për drejt në politikën aktuale bashkore. Kjo është pa precedent në historinë e Europës përndimore dhe të katolicizmit të reformuar, që nga Martin Lutheri dhe në ditët e sotme. Institucionit dytë është institucionit shkencave. Akademia shkencave, përmërësish nga disa deklarata individuale që pëdani në kote fundit, në doktrinë e në vetë, Ilija Garashanini, Vasa Qubrilovic, Ivo Andriq, dhe doktrina Manu, ose memorandumi i fundit të Akademisë Shkenca, është një kontinuitet për manipulim. E treta, janë organizatat e krimit, sërë dhe organizatat e tjera, që po shantazhojnë edhe kryminisën e Serbisë kote fundit. Këto e shërbimet inteligente, që egzistojnë realitet dhe ne nuk kemi përse të fshimi prapagishtit për këtë gjera. Këto janë realitetet që ndikojnë Kosovë. Por Kosova me besoni dhe qytarë dhe institucionet e leadershipit, do edhe i kanë bërë maksimale në mundshëm për i demokraci respektuse për pakicat. Në kushtë e jeshtë me një shtet që nacionalizmin e ka bëzuar të pakicat etnocentristë dhe manipulimi dhe shpërdorimi e abuzimi tyre. Shumë pak ka nërshu politika serbe. Politika e serbis do ndryshoj kur të nërshoj kushtetuta. Pa nërshu kushtetuta kur... atyre. Shteti ka një politik, kjo është kushtetuta. Me gjithat, kjo nuk du të nabëj një... Shteti ka nuk, një geopolitik, kjo është kushtetuta. Penë Kosovën, fokti që Sërbia ka një kushtetuta. Shteti ka një politik të jashme, kjo është kushtetuta. Shteti ka një vullnet qytetar, kjo është kushtetuta. As kush, nas një kohë, nas një rëthan, nuk mund të bëj politik, as brëndsh mas tjash me Serbi, jashtë kuadrit kushtetus. Po si duhet cilët Kosova në këtë rëthan? Në këtë rëthan, Kosova duhet jetë shumë e kujdeshme. Duke pas parasysh që është në regjim konfliktos konstitucional me kushtetutën, është në regjim konfliktos me politikat publike që bazohen kushtetut, është në regjim konfliktoz me gjeopolitikën serbe që është në kushtetut gjithë gjithë negocusit e Kosovës që bisedojnë në Bruxelles, do të afidhojnë negociate me këtë fakt. E fidhojnë bisedimin për këtë osat marveshje, kur jemi në në kërsnim kushtetuës të Sërbis. Në këtë rëthona, profesor, të drejten, jo, nuk të arri, nuk do arri, nuk do arri, jasë një marveshje me Sërbis. Jo, përvarsisht të marveshje do arrinë, të gjitha marveshje që Serbia ka firmos me Kosovën, për Sërbin janë marveshje administrative, lokale, për Kosovën në marveshje nërkomtare. Leonit a përsis Zdo marveshe që Serbia firmos me Kosovën janë marveshe administrative për Serbin, ekzekutive, sepse nuk i ratifikon parlament, por Kosovën janë marveshe nërkomtare se Kosova i ratifikon parlament. Kemi përplasje kushtetuse, jo përplasje partijës dhe alternativës. Edhe në rëfanat kur kemi garantu si shtetet e bashkuarat Amerikës dhe bashkimin e Europian? Mjerish, mjerish nuk është Amerika garantu këtyre marveshjeve, po tishtë i shtetet e bashkuarat Amerikës do këshmi situatë kretë tjetër garancije për respektive marveshjeve por kemi një garantus pa garanci. Kemi një garantus me dy politika. Kemi një garantus që është neutral në statusit, kemi një garantus që është pro dhe kundra, dhe kuj është bashkimi Europian. Profesor, ishte kërkesa, shumë, ishte kërkesa e pakosëre të kërkesave që Gjermania, zyrtori, parashtrej Beogradit, në mesin e cilave, si pas zërave brev, të, brenda, brenda zërave zyrtori, brenda qeverisë në Beograd, Sërbis i detyruhet njoja e Republikës Kosovës. A në mendërni që këto janë disa kushte që mbajnë në kontrol dhe balancojnë marveshët që Kosova ka në nëshkuar me Sërbin? Për mos me ba, gabim në analiza diplomatike duhet të me hynë pozicionin dhe tira palvet. Unë hynë dhe tani pozicionin e interesi qytetarë dhe shpesherë duke më shtetë edhe një lejtë aksioni opozitarë me këtë qëndërë. Ju, Sërb... sepse dita që është janë thënë edhe në këtë studio, që Por... nuk ka asni garantues dërkomtar të, të marveshjeve të Kosovës me, me Sërbin. Janë supportues, janë bështetës bashkimi Europian e tjere tje. Është nuk ka shtetë Europian. Êshtë një tërsi e shtetëve nacionalet të lira. Bashkimi Europian nuk ka politikë të jashme unike, Bashkimi Europian nuk ka diplomaci unike. Bashkimi Europian nga pikpamja politiko-diplomatike për Kosovën është neutral. Kosova për ta asë nuk eksiston si shteti pavarur, nuk eksiston asë si varsi e servis. Neutraliteti e dopson garancinë e bashkimit të Europian. Neutraliteti e bën bashkimin Europian që t'i qoj pale dherë firmosis marveshes, pas taj bën step back hap prapa dhe nuk ka mundësi t'intervenoj ma tutje. Në, në këtë citohet, profesor, kemi një superfuqi evropionë që është lider evropian që quët Gjermani dhe një kancelore kancelor, që është Zonja Merkel, e cila i adresoj pakon e re të kërkesave Serbis në mesin e cilave, si pas Beograd, gjithmonë, Serbis i detyruat një Kosovën. Në, në, në bashkimin Europian nuk ka shtetet në dhe dhogla. Gjermania... vetëm si në raport me Kosovë, në bashkimin Europian Gjermania, nuk ka funksionuar si politikun një. Gjermania është... Në plan bilateral, në Gjermania mund të shtroj presion në bishë gjdo shtetë. Po Gjermania në bashkimin Europian është një lojë si Monakoja. është një lojë si Luxemburgu, në 700.000 banor. Sepse bashkimin Europian nuk ka shtetet në dhe shtetet dhogla, ka shtete antare dhe politika shtetesh nacionale përsa ko 28 shtetet nuk e ka njohër me konsensus, nuk ka qëndrim pro pavarësisë Kosovës bashkimit Europian si organizat. Pra ne ka shumë të drejt shqiptarë, të politikanë, dhe lideret e Kosovës, që janë skeptik ndaj bashkimit Europian, jo se qëndron skepticizmi në, në nërgjegjën tonë politike Europianiste, po skepticizmi qëndron në mos funksionalitetin e bashkimit Europian ndaj së Kosovës. Ka dy politika që janë kretë të kundërta, pro Dhe kundra, pra në Kosovë, në bashkimi Europian është dhe Kosova, në bashkimi Europian është dhe Serbia. Kuptimin e qasis kontraversa dhe përplasur. Në rastin konkret, unë e kuptoj përse qeveria e Kosovë si ka firmos marveshët. Dhe këtë du të jatho qytetarëve. Kemi nevoj për bashkimin Europian. Dum më pa tjetër të përfshim me më sa, më, mëse është kapitulli parë më rëndësishëm e traktatit bëhes, e bashkon ekonomin të biznesin dhe finansat e Kosovës, bëhemi pjesë e tregut bashkimit e Europian, pas një limit, du më dhe ne me shqit vere në Kosovës, dum më me edin Kosovë, sepse se kemi do të. Dhe e dyta, dum liberalizimin e vizave. Së mund t'i lamë qëtëar tonë si sirianët. E, e, e lamë këtë pjesë të rukëtimi të Kosovës a të gjithë shqiptarëve në Balkan dhe rritë bëjës, për pjesën e dytë të bisejtë dhe zotëri bashkurti, bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe këthejemi për të vazhtu pra bisejtë në studion. Jemi rikëthyre në studio të ndërruar shikues, vazhdojmë bisedën me prezidentin e Akademisë Diplomatike Shqiptare, ambasadorin Lisan Bashkurti. Zotri Bashkurti, po flistim që parë për bëjnë, për mësëon, për integrimin e Shqiptarve. Sa so, kanë bërë Shqiptarët në Balkan, në Shqipri, Kosovë, në Majdëni, në Maldzi, a kanë bërë mjaftuashëm në rrugën e tyre drejtë bëjës dhe a është të reguar dërlirë bëja Evropa ndajtë cilës ne detyrohemi, po edhe cila na detyrohet shumë. Për mos me ba gabim në analiza diplomatike, ne i themi futë të këmbën të këpuca e kundështarit. Ajo të bënd të kuptosh se mos ka të drejt, apo jo. Ta një po vijem në pozitën e qeverisë Kosovës. Qeveria Kosovës që ka firmosë dy marveshjet me bashkimin në Europian, me Serbin ka qënë në vërshësidhë në sfidat në lakë dhe ka detyrimi shumë në lakë. Detyrimi parë është që ta që blokoj izolimin ekonomiko-trektar të, të Kosovës dhe kjo nuk mund të bëhet pa marveshën stabilizim asocimit. Dhe është detyruar të bëndet, se s'ka ku shë bëndet. E dyta, qeveria Kosovës ka qënë domos doshmërisht të shtyrë dretë firmosjes për faktin se roadmap-i ullëzysi për liberalizimin e vizave po të thujë si ka kryt detyrimet të Kosovë dhe është në prag për të kaluar gjithashtu në hapsiren Schengen. Këte në dy marveshje themeltare për Kosovën. Janë shumë strategjike për Kosovën. Se vendosin Kosovën në komunitetin e vendëve më zhvillorat botës, në hapsiren ekonomiko traktarit bashkimit Europian, dhe i bënë qytetarët e Kosovës të kalojnë nga një geto izoluar, si sirianët dhe emigrantët, në qëtëtarët lirë. Gëzojnë levizin e lirë. Duke pas parasysh që Kosova ka shumë emigracion, levizja e lirë e Kosovë drejtë bashkimit e Europian, është një fitore e jashtë zakonshme. Pra ne, për këto dy arsy, unë e kuptoj përse qeveria i ka firmosë marveshit dhe ka bërë mirë, spakut ka treguar një fleksibilitet, do të thojon, tactically, taktikisht ka hedhë një hapë mirë për para. Po, a ka proceduar mirë qeveria në përgatitjen, draftimin, negocimin e marveshes? Mendoj se jo sepse ka katër parime që gjdo qeveri e i respekton. E para, është legitimiteti veprime që ndërmarim. Qeveria më të vërtet është më por nuk është e vetë me legitimi. Institucioni legitim është parlamenti. Nuk mund të ajnjëroshë sovranin. Populli Kosovës votonë parlamentin. Të tjerët janë produkti parlamentarizmit. A kemi pas legitimitet për të diskutuar këtë marveshin parlament, për të shtruar parlament për para? Kush në ka penguar? Askush pa shkel një nga parimet europiane qeverisës. Parimi dytë është transparenca. Në qovë se këto drafte marveshës do ishin bërë transparente politikisht dhe publikisht, nuk do kishe sot kontest, to kontest do ishin për para. E treta, nuk ka të regu shumë për për hapat që ka hedhë, sepse unë mendoj se negociatort e Kosovës, diplomacia Kosovës, Ministria e ashme Kosovës, Ministria e ashme Kosovës, nuk është Zeus. Për fakti se negocimi është proces shumë i vështirë. Un kam studiu 2150 raste negocimi dhe i përputhem vetëm tezës Kennedy që thotë mos ke frik të negocosh, po mos negoco pa pas frik. Pra, mos u tut me negocu, po e them kosovarshe. Po mos guxo me negocu pa u tut. Tut me kanë edhe frikaca kur negocon. Pse? se pra pa firmës ta vjen një histori që mund të jetë shumë tragjike dhe pasojat në atë vendit. Pra s'ka pas për gjithëshmëri sa duhet. Dhe e fundit është baza e gjërë demokratike dhe një për marveshje që kanë impakte nacionale dhe publike. Mungesa e legitimitetit parlamentar, mungesa transparentës komunikative në procesin e negocimit, para se që kështë të e firmosja, mungesa për gjithëshmëris për aktin që krynë dhe mungesa bazës gjërë demokratike në parime shumë të marë në qofë se qeveria do kështë njekur këtë procedurë, me besoni se kontesti do ishe bërë rrugë sipër, nërshime dhe modifikimin rrugë e sipër, dhe sot askush nuk do kontestonte produktin të produktin final. që të të qeveria bërë mirë që hopi një kapitull 3 të bashkëpunimit me, me bëjmë? Shumë mirë ka bërë. Qëka po bënë tirana në kuadrë të rukëtimit drejtë bëjës? Mendoj se... Më flisni pak për Tiranën, përse... Mendoj zë, se unë jam në situatë... Jini ma ofër Tiranës. Unë jam në situatë shumë, shumë paradoksale, kur vinë Kosovë më thonë tje e Tiranës, kur dalë televizion e Tiranës thonë tje e Kosovës. Po më vjenë shumë mirë se më sa duket bëjmë pjesë në grupë madhë njerëzis që janë të shumë në Shqipërija në Kosovë që punojnë për të afruar drejt njëri i tjetërit. Mendoj se Tirana ka sfida shumë madhë për qesin i të gërimit dhe ka probleme shumë serioze. I dy janë ma seriozit, është dekriminalizimi politikës. Shqipëria është vëndi ekspozuar në detë, Shqipëria është vëndi ekspozuar nga mafia italiane, nga kleptokracia italiane, që është shumë e vjetër, shumë e rëzikshme, shumë penetrusë në Balkan, nga administrata evazioniste dhe praktikat evazioniste greke, është një antikulturë e tërë biznesore që ka dëpërtu nga Greqia, por element të biznesit të dhunëshëm dhe mafias që kanë nërë nga Serbia. Tre antikultura kanë mërthyër Shqipërin. Mafia italiane, informaliteti grek dhe violenca dhe krimi që kanar nga Serbia, janë ullë kam kryç në Shqipëri dhe kanë dikua shumë sepse kanë ka politikën, nuk kanë ka për qytetarë të njëzit e ndeshën me tjeshtë. Kanë ka politikën për mes cilës të kontrodojnë dhe të hapin rrugën e trafiqën dhe kontrabandave tyre. Po flasë për majoronë, Po flasë në tërsi politikë. Parlamenti shqiptarë është parlament me problemet më atë dhe kriminalizimit. Kjo është problemi par i mathë, sepse është një operacion që du t'ja bëjmë vetë vetës, politika. Shumë e vështirë reforma dytë shumë e fështirë është reforma në drejtësi. Këta janë reforma që nuk bëndë në brëndan nuk janë si reformat fiskale që nërëshën ligjin, nërën taksat, nërën tatimet. Janë reforma janë vetë operacionale, janë element të vetë korrigjimit, të vetë përmisimit, të vetë korektimit të demokracisë. Por personalisht mendoj që Shqipëria tani ka fidu të edzit kuptojë rëndësin e konsensusit. Të dy këto reforma po shkojnë dretë konsensusit. Dretë kriminalizimi po thuj me konsensus, dhe kjo është model për Kosovën, që marveshit të bëjmë konsensus, dhe reforma në drecësi po shkojnë gjithashtu me konsensus. Këto do marrin kohë. Jam i bindun që janë reforma që dunë shumë kohë, dhe Shqipëria në këtë mënyrë po zvonon, zvon, po zvarrit shumë procesin e, e integrimit. Dhe unë kam një kritik shumë serioze për politikën Shqipëri, politikën zyrtare, Shqipëri institucionet, Shqipëri politikën e ashme dhe diplomacinë. Den shpallin e pavarësisë Kosovës ka qenë shumë aktive politika e diplomacia shqiptare, shteti dhe shqyria shqiptare ndaj Kosovës. Pas shpallis pavarësisë dhe nërëve që antë kote fundit, vrejt një pasivitet, një tërheqë që mungezve mëndje. Shteti Kosovës dhe shteti Shqipëris janë të vetë me të shtete që ka një histori, një gju, një kultur, një strategi, një vizion, një interes, një vlerë. Janë dy vlezës si amez, nuk këndan asgjë dhe i bashkon gjithë si mund të qëndroj Tirana me një deklarat Facebook-ut që bërë Ministri Jashëm? Kërë Ministra du të kalojnë weekendet së bashku. Ministrat e Jashëm du të takonë gjithë ditë së bashku. Ministri du të shkëmbehen së bashku. Profesor të akademikët të shkëmbehen gjithë javë. Student të televizin të kënjëri tjetëri. Êshtë parim e Europian. Të ndërtojmë një parim qeverisës. Nërtojmë një kultur parlamentare. Nërtojmë një bazë akademike. Nërtojmë një strategi diplomatike. Për nërshë do në anodhë si që në dhe më do sfidomi hap pas hapi në rrugën tonë për integrimin e Kosovës në kombet e bashkuara dhe për integrimin e Shqipërisë bashkimin e Europian. Pra ne kam shumë vrejte për tiranën, unë kam dëgjuar që dikush edhe ka kontestu intervenimin e tiranës, po kanë qënë deklarate mediokre, diokret, pa më vërsi se vinë nga njësë të politikës edhe me përvojë, janë deklarate mediokre, diokret, pa përgjeshme. Kosova ka nevoj për të mështet fort, nuk ka nevoj për, për asë për të dhanë rekomandime, asë për të dhanë leksione, ka nevoj për të mështet fort për të mështetë brëndan Kosovë, për të mështetë në krizën dhe i Sërbisë, për të mështetë procesin e të Shqipëria është në kombet bashkuara po, në tërë organizatët. Kemi po, kemi po, kemi po një, një, një relaxim dhe një parafrem raport është mes kërëministit Roma dhe kërëministit Vucic në Beograd. A mendoni që normalizimi mardhenjeve të Prishtinës dhe Beogradit mund të kalej një dit nga Tirana? Jo, ja, jo, ja, nuk mund të bëjt bajpas diplomasi. Kjo është diplomasi bypass dhe shumë e rëzikshme. Kosova ka institucionet e veta, ka legitimitetin e vet, ka përfatsusit e vet, ka leadershipin e vet. Kjo është themelore. Qovë se Tirana donë me mështetë Kosovën, Tirana lupe ta nëzitë Kosovën në drejtë përqesit, fërfëshizimin e vokacionit të Kosovës. Panvarësi se roli i Shqipëris për normalizimin më ardhane me Serbin, ka rënsin e vet bilaterale. Po midis Serbisë dhe Shqipërisë, që kauza themelore që është Kosova, shtet i pavarë dhe sovranë. Mirë, po afrohemi drejtë fundit, më interesojnë edhe mendimi juaj, profesor, për, për Macedonin. Kemi një shtetë ku uh, shqiptarët janë faktorë, determinuës, janë uh, pjesë e etablimit funksionit dhe të gjitha funksioneve uh, shtetërore në Macedonin. Në anën tjetër, kemi një shtypje uh, të vazhduashme drejtave dhe lirive themelore të shqiptarë në Macedonin. Mazdonia vazhdojnë të kontestohet nërkomtare shtetë dhe për arsujet të emrit, vazhdojnë të jetë largë natës, Macedonia është fut një cikel kriza shumë të shtirë dhe kompleks. Ka... Më interesuar në të... roli i shqiptarëve në zgjidhin e tërkët i lemëshi. Në janë Sh... më tepër se 20% zërtare është. Shqiptarët, shqiptarët shqiptar kanë kontribu shumë dhe kanë sakrifiku shumë në Macedoni. E kanë ba progres nuk mund të mohojt, pa dushim, sot nga një hapsir pas një universitet, ka disa universitetet, ka mira student, ka djetra profesor, në aspektin intelektual, në akademik, kanë përparuar, kanë fitu përvoja administrative, kanë pushtet vendore, kanë qeverisi vendore, kanë hecme biznese, kanë kryu mediat e tyre, kanë arritur progres. Pika ku nuk kanë arritur progres është leadershipi. Pjesa më prapambetur e garniturës politike, në Macedoni është leadershipi shqiptar. Pse e them të të ndërruar uh, kolegë, ndërruar zote Sete, Garibaldi ka lën një mësim të madhë në historinë në mbar njërzimit. A i luftoj shumë dherë në 1870. Dhe 1870 Italia u bashkua në saj të luftën sakrificës ti. Sa po marë luftën, e dini cili ka qenë vendimi ti, ka shku në fermën e vetë për të këthyrë, për të punuar tokën dhe pasurin e ti private, duke thënë mbretit tani shtetin duhet ta drejtojnë qytetarët. Nuk mund të shtesh gjithnjë i primo inter pares, i pari në të parët. Politika e forcës, lufta, kontributet kanë vendin e vetë. Këtë probleme kemi vuajtë dhe përvuajmë edhe, edhe në Kosovë. Unë po japë një mesaj për të gjithë. Personalisht unë kam 20 vjetë që punoj me diplomaci. Unë nuk jam për forcë, nuk jam për politikë forcë, nuk jam për të luftuar, Por, duhet me ditë edhe këtë që zanati i diplomatit është luft nervash, është luft kulturash, është luft traditash, është luft teknikash, është luft instrumentash, është luft mekanizmash, është luft sjedhi, është luft njyrash, është luft aromash, është luft mimiko gestikular, gjithë shkanë diplomaci fret, nuk arrinë do të me marrë me mënë që edhe aromatiku që përdor flet diplomaci, edhe veshja flet, edhe mënyra si komunikon flet, body language flet, vëndi ku tako është flet, qëfar pinë flet, sa minuta zgjatë flet, intonacioni u ljengritët flet, gjithë shka është mesaj, everything do talking, gjithë shka flet diplomaci. Do të me ditë që nuk mund t'i bëjnë të rapunët liderët të anë politikë. Për shumë, lidershipi në Macedoni ka nga e shumë rapa. është lidership nuk i akuzoj asë për patriotizm, asë nuk i akuzoj për korupcion, si qëton të tjerë që mund të keter probleme tila po i akuzoj për kualitet këtë drejt e kamo. Nuk keni kualitet të ndërrua lider shqiptartë maqedonisë. Nuk mund dhe një ju me që më përpara procesin që është shumë i vështirë, sepse shëqëria shqiptarën Macedonisë sot ka mira intelektual, ka mira akademik, njës të ditur, biznesmen, do të me ditë mi hapë rrugë procesit, se këshu dele dhe me ndërruar nga politika dhe me respektuar dhe tjeshtë të rjetet. Se sa të insistojmë dhe të këmullin që në proces, në gjdo etap, të jemi në kërit Kjo nuk funksionan asë botë. Zotri Bashkurti, po e mbyllim këtë takim të përbashkët për sonte. Naturisht, ishtë i të gogja kritik në raport të leadershipit në Kosovë, në Shqipëri, po ashtu edhe në Maqdoni. Nuk jam kritik, e kam me dhimje, e kam me shqecim të madhë, nuk kam se me kënë kritik, se nuk përfatsoj... Naturisht, në funksion të smirët, gjithësëse. Ndje me dhimje, se kemi diçkat mundshme, Për shemë, Kosova ka leadership shumë të mirë. Unë s'ka masi kontest në kualitetin leadership, e se leadership nuk është vitë majoranca, është edhe opozita, nuk është vitë politika, është leadership i shtetit, është leadership i bankave, i biznesit, leadership i akademik, leadership i biznesor, leadership i shëshëri civile. Kosova ka një establishment të shkëllqyre leadershipit, lype televizin, të këmbejnë vendet në njëre tjetërin. Kjo varet nga dinamika që ka brënda për brënda, po leadershipin Kosova ka më të mirë në Balkan edhe nga pikpamja vlerave dëtare, edhe nga kurajo civile, nga konsistenca demokratike, nga orientimi geopolitik, nga sakrifica që janë gati me bak. Këto e në vlerat tjash zakonçme për lidrëshipin e Kosovës. Kosova kur nuk dhe ishe këtu kështë pa një leadership të shkëqyër. Dhe këte ka gjusmën e ka në tokë, se ka në dhanë jetën për Kosovën, gjusmën e ka në tokë që për luftojnë fort, në mishë me shkyrë për ta që Kosovën për para. Falem dhe rënderoar shikues ka që kishim për sonte, biseduam me ambasadorin euh, Lisem Bashkurti, trajtuam një sërb qështesh, një varg problematikash, dhe bitë gjitha e dëgjuam nga euh, goja e një njeriu që nje shkëlqyëshëm e ka studuar të drejtën nërkëmtare dhe diplomacinë, se që në nërkupten, vizita e një njeriu që përfacën në superpolitikën e planetit, përfatësën politikën e shteteve të bashkuarat të Amerikës. Po e mbyllim me dëshirat matë mira për ju, do të shihemi prapë të marten, deri atëherë, mirë mbetëshi.